4 adoleshentët e akuzuar për vrasjen e 15 vjeçarit Fatjon Bici në Gramsh, u la në burg këtë të shtun nga gjykata e Elbasanit. Bashkëmoshatarët dolën para trupës gjykuese të penduar për krimin e kryer, por pavarësisht kësaj, masa e sigurisë që u caktua për ta ishte arrest në burg. Shenja pendesi i kanë shfaqur edhe për gjatë fazës parë, marrës në pytje, por edhe në vijim të këti përshedim. 15 vjeçari Fatjon Bici u godit për vdekje me thik në oborin e shkollës, pas një konflikti banal me 4 të miturit e tjerë. Si pas dëshmive, adoleshenti, pas i përfundoi mësimin, pa kushëririn e ti Marko Bicin që po konfliktoi me bashkëmoshatarët dhe më pas nërhyri në mbrojtje të ti. Por në debate sipër, ai u godit me thik dhe humbi jetën, ndërsa i plagosur mbeti edhe kushëriri i ti. Të rinë të arestua nga policia ditën e ngjarjes dhe në pranit të psikologut, rrëfyen se konflikti mes tyre kishte nisur disa javë më parë, por kishte vijuar edhe në rrjetet sociale.